Shpeshar ne kemi rastis të kemi edhe që shkon tutje nga jetës në qëtë. Realizuat, me kësi soje të përdovojnë kundë narrativa për huaj në Kosovë, të përfshia në për debat. Si dhe që kësë synon që të vazhdoj trendet që janë ndoshta edhe nga grupë. Një ndër arsyet kryesore pra të grupeve ekstreme ndoshta që ne kemi qujtë ndoshta edhe si arma kryesore janë platformat online. Pse janë platformat online, arsyeja ka qenë ndoshta që për dallim nga vende tjera si Belgjika, apo Franca, apo Anglia, në Kosovë është po që grupet ekstreme ndoshta kanë më shumë grupet shqipfolse që cilat ne kemi identifikuar në raportin tonë, kanë dalë të jenë Facebooki, YouTube, si dhe qatet publike cilat janë në aplikacionin Telegram. Ne gjatë këti hulumtimi kemi gjetë edhe persona cilë në pamundësi të jenë pjesë direkte në beteja cilë ndodhë në konfliktin e Sirisë dhe Irakut, ata kam vendosë ndoshta që nga të shtëpit e tyre të bëjnë propaganda të ndryshme. Bëhet edhe thirje mjaft ndoshta që të bojkotohen bashkësit islame në Kosovë, Shqipëri dhe Maqedoni. Është shumë interesant sepse shpesh herë ndoshta ne kemi pa që janë atakuar hoxhallarët saj përket çështjes së ekstremizmit ndonshëm, mirë po nëse e analizojmë doktrinën e grupeve ekstremiste, shpesh herë është po që ata janë edhe kundër imamve që janë pjesë zyrtare e bashkësisë islame. Qëllë edhe na e shumë të domosdoshme që ata duhet t'jenë të angarë. Propaganda online i ISIS-it ka dëshmu që është fejetës që ndrushme sepse ajo kam bjetu dhe vazhdojnë të punoj edhe pas vdekjes e liderve kryesor, edhe pas humbjes e teritorit, por edhe pas luftimeve të vazhdueshme që ndodhe në zonat e konfliktit. Gjatë ulumtimit tonë ne kemi hasur në trendet të ndryshme që përdojnë nga profilet dhe grupet e radikalizuara. Gjatë periudhës të ulumtimit në Kosovë dhe Shqipëri e ndërru zgjedhjet qendrore, ku para një disht me fushatat pro zgjedhjeve dhe fushatat vendisuse për votimet, këto grupe dhe këto profile kanë qenë në fushata për bojkotimin e këtyre zgjedhjeve, pasi gjithmonë sipas tyre ata konsiderojnë që duke participuar në këto zgjedhje janë të kontribuojnë në sistemin sekular i cili është në kundërshtim të plotë me Islamin. Ju domosdot këto numri i... Kam po dretë më të një raportin, kam në ardere të pytja se... Të raportoj ato faqe dhe ti tregoj të publikë.